shëndetje shikues të dashur të emisionit Ke Kismet. Jam këtu në parkun e qytetit dhe së bashku me mua është protagonisti i radhës i këtij emisioni, zotri Gani Vllasaliu, me të cilin do flasim sot për dasmën e tij. Zotri Gani, faleminderit shumë që pranove të jesh pjesë e emisionit Ke Kismet. Faleminderit e për juve. Zotri Gani, kone ke pas kismeti? Kom pas Roza Gërbeshi. Zotri Gani, na trego si ka ardhur puna deri te fejesa jote. Puna që me mësit, ty përësit mësit edhe e kanë kryu punën. Kush ka qenë mësiti? O konë i fa hëgja i zlashit. Hëgja i zlashit, aji u dekët ashtë. Zotri Gani, na trego pak qysh ka shku kjo procedura, ka zotë qysh jenë interesue, qysh jenë shkue, dhe i sa u bo puna që ti mu feju. Interesue, kena përësit, mësitin e mësitin të një ka hecë punën. Mësitin mësi ka hecë punën edhe ka kry punën. Tëni, masa nej, mësi u fejuva, edhe tëni mas një kuhaj, në zëra më të teshe që në zirën, edhe shku me mua robin. Na trego pak këtu te fejesa, sa ko ke najti fejum? Kom nejt një vit. A ke dit me ka një i fejum? E kom dit. E nusën a ke po na i her? Ja, se kom po kur, te këtë një që e kam pru në shpe. Ja, Zoti Gani, na përshruaj pak do asmën, si ka qenë atë ko? E, kroshtit i kina thirë, kroshtit. E jenë të buë, miqasije, krejt jenë të buë. Edhe, u kina pregatit henë me hongër të shpia. Kanë hongër henë dhe jenis. Jenis kanë ro, tek të një në rekë. Në rekje në rose pe edhe se veni pa ku koni shtirë edhe se një ndollë me kire atin atë me kjerë me kije sa një ndollë e kanë djegë meqët e kanë djegë në rekë edhe e kanë morë. A ka pas shumë kroshtje? Mëlla ka pas. Për mini qenjë në konë, kroshqi, ndërës me të ashtuz në katërnarë. Na trego pasi që koharë nusja në shpe, si ka vazhduaj manifestimi do arsmës? Kanë bo, kanë lujt, kanë këti, kanë bo në gjemësh. Se tjetër rastishat e veç në gjemësh kanë bo. E kanë hongër dorëkën. Tani kush u konë nga të u qkip, kush në konë musafirë të lotë, kanë nejtë. Ate, edhe